Shelojësh ti dile jashtë se sipas mendimit tim ti ishe më e dobta ndër ata të pesë. Të dua unë çfarë pranoj me gojën e saj. Po nuk e mendoj më vonë. Kush mendon ti se do dilte nëse unë prisha lojën? Ti kishe shumë arsye në atë moment. Kush mendon ti o Juela? Kishe shumë mundësi Kush mendon ti se do dilte? Me forcu individualitetin tënd. Kush mendon ti se do dilte? Me forcu individualitetin tënd. Në rregull. Kush mendon ti se do dilte? Unë nuk kam shans, unë nuk unë. Pra. O Miri, a ka mundësi, o Miri, po pse futesh ore? A ka mundësi të flas? Po jo, pra s'ke qef. Po jo, more se po flas. Po jo. Po jo, po po. Jo, jo. Po po. Jo, more do futem. Po i kam Miri se je 50 vjeç burr tani do flas. Po jam 50 vjeç, hajde, nxi nga goja dhe ti. Nxi dhe ti nga goja, ne gjë. O Juela, ma thuaj edhe një herë. Po ik se s'je të bëj dhe unë një pyetje. Edhe tani me brojtinën, ishin pare. Edhe me brojtinën, po çfarë? Këtu të pengoj. Po çfarë është kjo? Unë mbaj distancë. Futesh ti në vetë. Unë mbaj distancë. Po çfarë dy të jam mirë. Kush është më afër teje? Kush është më afër teje? Do të flas mirë. Juela edhe një herë. Po ta bëj edhe një herë. Po pra, çfarë halli ka ky si futet tani? Sepse ishim kishim në atë moment të lojës ishim skuadër. Ishim skuadër. Edhe ndoshta siç rrezikoja unë mund të rrezikonte edhe ai aty se nuk është se ky është më i fortë, ne nuk e dim. Si më të nxjerrë mu kjo në Ne nuk e dim. Ndoshta dinte edhe ky. A kam pas dashuri unë apo ti? Ina prishë lojën. Ta shpjegoj mendon ti ti ke pas ti ke pas një ti ke pas një lidhje. O Juela, të lutem më kthe përgjigje. Ti ke pas një lidhje këtu. A mund të më kthesh përgjigje të lutem? Pra, po ta kthej. Ti ke pas një lidhje këtu, okay? Dhe ajo lidhje ty të ka mbajt këtu. Po prekova se do të. Okej, në rregull. Ti në atë ti në atë moment kishe mundësi me forcu individualitetin tënd. Ky është mendimi im. Ky është mendimi im, moj vajzë. Ky është mendimi im. A mund ta dëgjoj? Okej. Kaq. Tani të futet Miri. Unë forcoja individualitetin tim. Kush dilte moj vajzë? Ja ku e ke kush të forcon. Ja ku e ke kush të forcon Miri. Miri po të Kush dilte? Mendon se do dilte Miri? Po ku ta di unë moj gocë, po jam vllai i madh unë me vendosë publik. Jo, jo. Unë.